Ngritja e një komiteti drejtues për mbarvajtjen e punimeve të projektit të trashëgimisë kulturore është vënë në qendër të qëllimeve të shqiptarëve të Ustërit dhe Muzeut Historik të qytetit, përfaqësuesit e cilëve zhvilluan të njëjtën një mbledhje të posaçme. Ky takim po forcon në ritmin e bashkëpunimit i cili prej disa muajsh për shkak të pandemisë ka qenë realizuar si një komunikim në distancë mes shqiptaro-amerikanëve të Ustërit, studentëve të Institutit Politeknik dhe Muzeut Historik të qytetit, në projektin e njohur Mbledhja, Ruajtja dhe Shpërndarja e Historisë në Bashkësi. Ecuria është e kënaqshme dhe është bërë një punë e mirë nga grupi i studentëve për mbledhjen e dokumentacioneve dhe intervistave me shumë individë dhe familje të hershme emigrantësh shqiptar, të cilët kanë rrëfyer historitë e tyre. U përcaktua një kornizë kohore dhe gjeografike e fillimit të viteve 900 të Ustërit. Shqiptarët e një lagje të Ustërit. Ishte një ide hedhur nga profesor Peter Christopher, por që simbolikisht kjo lagje e Ustërit, ku vendosën dhe ndërtuan jetën shqiptaro-amerikanët e parë, shpresohet se do të ndriçojë dhe do të shërbejë më tej në historinë e dokumentuar deri në ditët tona. Pra, veç takimeve të Zoomit, afrimi në tryezë bisedime shkërkon veprimet konkrete të komitetit drejtues, i cili ka për detyrë të përcaktojë disa aspekte me rëndësi administrative dhe organizative, si dhe vendosin e afateve kohore të realizimit të fazave të shtrirjes së projektit. Nga kjo listë detyrash, duke filluar nga kontratat, përdorimi i teknologjisë për digitalizimin e dokumentacionit historik, mbledhjen e sendeve me vlerë, arkivimin, mundësinë e përdorimit të internetit për komunikim masiv, këto janë veç se një pjesë e vogël në dukje e problematikës, pasi ato mund të realizohen me sukses vetëm në qoftë se burimet njerëzore dhe njohurit do t'i përgjigjen sa duhet ritmeve të projektit. Kështu gjatë diskutimeve, pasi u panë ecuritë e deritanishme, u shtrua nevoja për afrimin e njerëzve të një niveli të shkolluar, si bashkëpunëtor në kërkimet e fushave të ndryshme, bibliotekar, arkivist, njohës të përpunimit informatik, penaletrare dhe të rrëfimit historik, mbledhjes së fondeve, financimit dhe njohjes së marketingut, median sociale e të tjerë, të cilat së bashku kërkojnë ndihmën e vullnetarëve të vetë bashkësisë shqiptaro-amerikane në pasqyrimin e historisë së tyre. Si një rast i mirë, shihet viti i ardhshëm për shpalosur këtë projekt afatgjat, pasi viti 2022 përkon me ngjarje të rëndësishme për Ustërin, është 300 vjetori i formimit të qytetit, për Shqipërinë 110 vjetori i pavarësisë dhe në lidhjet mes dy vendeve, SHBA-s dhe Shqipërisë, është 100 vjetori i forcimit dhe i shtrirjes së bashkëpunimit diplomatik mes dy vendeve. Pra, këto ngjarje dhe puna e përbashkët e të gjithë grupeve në projekt mund të shërbejnë si një ftesë drejt për drejt për publikun, që tërheqin vëmendjen për historinë e shqiptarëve në Ustër dhe më gjerë pastaj në Shtetet e Bashkuara. Për sa flasim për organizimin dhe rezultatin, shkëputëm një shembull nga ky takim, për të shprehur se cila është vlera e vetme e një fotografie, dhe kjo del nga biseda me arkivisten Neka Doko nga Biblioteka Noliane e Bostonit. Sot u mundova të sillja një dy artefakt, do me thënë dokumentacion nga dora e parë në Bibliotekën Noliane që lidhet me projektin e Ustërit. Këtu përpara kam, dhe kjo në fakt është interesante, kam një fotografi të vjetër, e cila siç e shikoni është akoma e dëmtuar, nuk e kam riparuar edhe unë do punoj në këtë drejtim, por është historike, sepse tregon shkollën shqipe të St. Maryt, pra të Shën Merit në këtu në Ustër, e krijuar nga drejtor mësues Peter Petraq Kolonja. Pra vetëm një fotografi jep shumë nga vlera e bashkësisë shqiptaro-amerikane. Mbledhja e tyre, rrëfimet e jetës si burime gojore nga vetë njerëzit, dhe më tej paraqitja në mjediset e muzeut do të jenë sigurisht një pjesë e bukur dhe interesante e historisë së shqiptarëve të Ustërit në Shtetet e Bashkuara.